Është publikuar lista përfundimtare e qytetarëve shqiptar që kanë të drejtë të votojnë më 11 maj për zgjedhjet parlamentare. Sipas Ministrisë së Brendshme, nga të dhënat e gjeneruara nga Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile, të drejtën e votës e kanë 3.713.761 shtetas shqiptar, brenda dhe jashtë vendit. Ndër këta shtetas, 114.642 qytetar me të drejtë vote do t'ju drejtohen qendrave të votimit për herë të parë, ndërsa 1.081 shtetas janë të papërfshirë për shkak të dekriminalizimit. Rikujtojmë se për herë të parë në historinë e zgjedhjeve parlamentare në vend, lista zgjedhore përfshin dy kategori: zgjedhësit që jetojnë brenda vendit dhe ata që jetojnë jashtë vendit. Lista përfundimtare përmbyll procesin e artimit dhe shpalljes së listës së zgjedhësve. Drejtoria e Përgjithshme e Gjendjes Civile në çdo bashki vijon të përmbush detyrimet mbi përgatitjen e infrastrukturës zgjedhore. Ndërkohë, qytetarët mund të aplikojnë apo rinovojnë letër njoftimet elektronike të skaduara, si një nga dy dokumentet biometrike që përdoren për identifikimin e votuesve në zgjedhjet e 11 majit.